Ju përshëndesim të ndëruar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Një tjetër alarm për lëndë plasës është dhënë mëngjesin e sotëm në Durrës, për fatëmir bëj fjalë për një alarm të rrem. Efektivat e policisë së shtetit në Durrës janë duke hetuar paralelisht dy ngjarje të ngjashme ato të para disa ditëve në shkollën e mesme profesionale Hysen Çela dhe ngjarjen e sotme në gjimnazin Lajm Frashëri. Deri tani pista e vetme e hetimeve mbetet tentativa për të krijuar panik mes njerëzve. Vetëm pak ditë pas alarmit për bombë të dhënë tek drejtoria arsimore rajonale, një tjetër alarm i cili për fat të mirë rezultoi i rrem, është dhënë tek shkolla e mesme Lajm Frashëri në Durrës. Mësohet se në orët e para të mëngjesit, policia e qytetit bregdetar mori njoftimin se në shkollën e mesme Lajm Frashëri është gjetur një pako e lidhur me celofan në të cilën gjendej edhe një aparat celular. Përballë kësaj situate, uniformat blu morën në ruajtje perimetrin e sigurisë. Mësohet se brenda një kohe të shkurtër në vend ngjarje mbërriten edhe forcat gjeniere, të cilat bën azgjësimin e pakos përmes shpërthimit të kontrolluar. Kujtojmë se brenda harkut kohor prej 3 ditësh, ky është alarmi i dytë për vendosje lëndësh plasëse në Durrës. Javët apo ditët e fundit alarmet false janë shtuar. Policia e Durrësit po heton paralelisht dy ngjarje të ngjashme, të cilat dukeshin se kishin si objektiv të vetëm krijimin e panikut. Probabiliteti që dita e parë pranverës të përkasme një eklips diellor është një herë në 100.000 vjet. Përballë kësaj ngjarje të rrallë astronomike, dursakët nuk kanë qëndruar as pak indiferent. Përkundrazi, ata e kanë ndjekur eklipsin duke parë me copsa grafisht të vjetra, negativ filmash, maska saldimi e lloj-lloj mënyrash të tjera alternative. Shumë interes ka zgjuar jo vetëm tek dursakët, por edhe tek turistët e huaj që ndodheshin rastësisht në qytetin tonë. Eklipsi i diellit, ndonë se ishte i pjesëshëm dhe nuk ishte magjin që dhuroi ngjarja astronomike e 11 gushtit të vitit 1999, përsëri fenomene të tilla janë të mirë pritura dhe zgjojnë kureshtjen e gjithë secilit, pavarësisht moshës. Me syze shumë të errta, maska saldimi, copëza grafish apo pelikula filmash të vjetër, qytetarët e panë këtë ngjarje të pazakont. Kjo është një ndjesi shumë e bukur, edhe na bën të çuditemi gjithë. Kaq. Keni parë eklips tjetër më parë të 99-s, e mbani mend? Jo, s'e mban. Kam qenë ai vogël, nuk e mbaj mend. Kurse tani e pam shumë mirë dhe ishte gjë kënaqësishme e mirë. Je senator me profesion. Cila është ndjesia që jep eklipsi? Kjo e bukur, kjo e rrallë. Po, eclipsin e vitit 99, mbani mend? Sì, abbiamo visto, sì, è stato molto emozionante. Mi ricordo quella del 99 e mi trovavo in Sardegna. E kemi parë eclipsin dhe ishte një emocion i madh. Mbaj mend mirë edhe eclipsin e vitit 1999. Atëherë ndodhesha në Sardegna. Të dyja këto eclipse më kanë magjepsur. No. Costa Smeralda. Costa Smeralda. È sempre un'emozione vedere l'eclissi ed è sempre una cosa molto gradita, anche se alla fine ci sono sempre gli astri che comandano sul destino di tutti noi. Është gjithmonë emocionuese të shohësh eklipsin e diellit, një diçka që të jep kënaqësi edhe për faktin se janë gjithmonë yjet ato që komandojnë fatet tona. Eklipsi diellor u pa në shumicën e Evropës, në Shqipëri ai nisi në orën 9:40 minuta dhe kulmi i tij ishte në orën 10:42 minuta, kur hëna arriti në pikën maksimale të mbulimit të diellit. Kësaj rastësie i shtohet edhe ngjarja e ekuinoksit të pranverës në datën 21 mars, një kombinim tepër i rrallë që ndodh një herë në 100.000 vjet. Sot një pjesë e qytetit të Durrësit nuk është furnizuar me ujë të pishëm për shkak të ndërprerjes së energjisë elektrike. Ndonë se ishte një ndërprerje e paralajmëruar, kjo nuk ia heq operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike detyrimin për të gjetur një burim alternativ furnizimi me qëllimin që një qytet i tërë të mos mbetet pa ujë të pishëm. Ndërkohë sjellja e operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike është krejt tjetër, kur janë konsumatorët ata që krijojnë detyrime, duke qenë kështu shembulli një marrëdhënie shumë të padrejtë. Le të ndjekim shënimin ton redaksional. Për fat të keq, drejtësia është ndërruar në një lloj mirazhi, të cilin e shohim, por nuk e mbërrim dot.
Në atë rast e kur e mbërrim, nuk e prekim dot. Ne e dim, është aty, sepse dëgjojmë gjithë ditën të flitet për të, por mbi zotëron e ndjenja që për të tjerët ka drejtësi, ndërsa për ne jo. Që në mëngjes sot, qyteti i Durrësit nuk ka ujë të pishëm. E ujë do t'i mungoj gjatë gjithë ditës. Duke ditur edhe problemet që i krijohen ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve të Durrësit nga ndërprerja qoftë edhe një ditë vetë me ujë, qytetarët edhe për një ose dy ditët në vijim do të përballen me ujin që herë nuk vjen e herë vjen pa orar. E gjitha kjo sepse operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike ka planifikuar mirëmbajtjen e linjave në stacionin e pompimit në Fushkuqe. Duket se operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike me një lajmërim të thjeshtë që në fakt ia la ndërmarrjes ujësjellës kanalizimeve ta bënte, la gjithë qytetin pa ujë. E me një lajmërim të cilin nuk e bëri as vet, duket se ajo ndërmarrje del pa u lagur. Mes qytetarëve dhe operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike ka një kontratë, barra fillestare së cilës rëndon mbi ndërmarrjen, e cila duhet të ofrojë shërbimin e premtuar. Kur premtim rrjedh edhe nga kontrata e madhe që njerëzit kanë me shtetin, përmes së cilës njerëzit mbajnë shtetin në këmbë që ai të shërbejë atyre. Nuk është e nevojshme të citohet ky apo ai nëni kontratës mes operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike dhe konsumatorëve, që të dihen të drejtat apo përgjegjësitë secilit. Detyrimi rëndon fillimisht mbi operatorin. Ndërkohë, operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike vepron krejt ndryshe kur konsumatori nuk i përgjigjet detyrimeve të veta. Raporti nuk është as pak i drejtë. Nga njëra anë lumi kalohet me një lajmërim të thjeshtë, ndërsa nga ana tjetër konsumatori dërgohet edhe në burg për debi 5000 lekë. Qytetarët durrësak kanë deklaruar se jo vetëm e mirëpresin mitingun e opozitës, por një herë asi do të jenë pjesëmarrës aktiv të tij. Ata thonë se mes ditën e së shtunës ata do të zbresin në rrugën tregtare, jo vetëm për qëllime politike, por më së shumti edhe për t'i thënë jo varfërisë, papunësisë, pasigurisë së jetës dhe mungesës së shpresës. Unë shpresoj ta mbështesin shumë, se pakënaqësia është e madhe dhe i ftoj gjithë qytetarët e Durrësit të marrin pjesë në këtë protestë, se është shumë e vlefshme për mirëqenjen tonë, besoj. Dhe siç dihet, pakënaqësitë janë të mëdha, u priste shumë nga kjo qeveri, por njerëzit i ka marrë fryka më ngrejt nga krevati në mjes, se s'din ku të përplasen, s'din ku të shkojnë, s'din çfarë të bëjnë. Tani edhe përsa i përket të sheshit Durrësit, që u boj i ri, kur ndërkohë që Durrësi me dy pika shi përmbytet, dagunave palma. Tani zdi qa të themë shumë, ftoj gjithë qytetarët e Durrësit që të marim pjesë, të i tregojmë dagun që nuk është ky Durrësi që dum. Kemi ka qëko që presim një Durrës tjetër, mirëqenje për durrësakët e gjithë banorët e Durrësit. Marë pjesë pa tjetër se jam pa punë, pa shpimi, pa gjo, ku të shkojmë neve, do dalë se zbonë për tesë. Kjo qeveri asë i gjosë në kalanë, që në kalanë kjo qeveri neve? Pritëm për më mirë nuk në dha asë i gjo. Pa punë jam, buri pa punë, dy kalamajt jam në përshkollë, që do t'i japim, ku të shkojmë? Do ngrejmë se zbonë edhe tjerë do marë ngrejmë për tesë me ato që jam me mu. Që jam pa punë, që jam pa hangër. Është drejt për shumë arsye, sepse popullit i ka arë deri në fyt, si i thojnë, papunësia, si që përshikohet, vetë me këta që po bëhen sot, në ditët e sotme, nena familjarë që jena këthy nga jashtë, kena për jullë tre vjeqarë që kena arë nga jashtë, pa punë po, protesa që është që bëhet sot me këto kushte që është në Tiranë, parlamenti shqiptar e Shqipëria, dihet se në qarë probleme është fut populli shqiptar, varfria me dritat, me njerëzit që ju ka ardhe dhe në qafë, dhe me thonë gjithë gjithë dhe kushtet më të vështira që kanë arrit nuk bëhet ma. Papunësia, krimi, ja shqipës si gjëndja, plavi është betonizu fare, nda kam punë sa palma këtu, qarë palme duham ne? Ne duham punë, duham të ketë pasërti, duham një qeverit pasër. Duhet dalin protestë kundër betonizimit qytetit, kundër varfërisë që ka po emulon dita ditës, kundër krimit që po emulon këtë shtetë.
nga numri 2 i shtetit e deri ke i fundit, derisa deputetët akuzojnë njëri tjetrin për krim. Domthon, për ne ky popull duhet ngrihet me të mollë që të protestojë. Kryetari i LSI-së, kryetari i kuvendit, duhet t'japi dorëheqjen, përfaqësoni forcë politike që pa e fulliq. Ne qytetarët e Durrësit duhet dalim proteste, sepse jemi të pasigurt që në fëmijët për shkolla, në gjemë që vetë në bëmba. Pa, alarme të rreme, policia nuk është kërkun. Thellimi i kanalit hyrës dhe i basenit mbetet një ndër prioritetet kryesore të portit të Durrësit. Për këtë vit, autoriteti portual ka përcaktuar afro 370 milion lek për të investuar në drejtim të përmirësimit të infrastrukturës. Krahas krimit të kushteve për ankorimin anijeve të mëdha, shtimi i numrit të kroçerave ka sjell nevojën edhe të investimeve për pritjen më të mirë të tyre. Porti i Durrësit vjen të mbetet një nga nyjet më të rëndësishme të shkëmbimit të mallrave dhe udhëtarëve në vend. Për vitin 2015 në portin e Durrësit janë parashikuar disa prioritete investimesh të rëndësishme me të cilat synohet përmirësimi i infrastrukturës me qëllim rritjen e kapacitetit të pritjes dhe përpunimit. Vlera e përgjithshme e investimeve të parashikuara është afro 370 milion lek, ku vetëm për projekte të infrastrukturës civile, autoriteti portual ka parashikuar 157 milion lek. Thellimi i kanalit hyrës dhe i basenit mbetet ndërhyrja kryesore, pasi kjo do të mundësoj ankorimin anijeve më të mëdha duke shndërruar portin e Durrësit në një port të vërtet ndërkombëtar. Njëkohësisht është parashikuar dhe rehabilitimi i rrjetit të brendshëm rrugor të portit, si dhe zhvendosja e silosëve të grurit që të lehtësohet ankorimi i kërçerave. Kryesore si prioriteti i parë është projekti i thellimit emergjent të basenit dhe të kanalit hyrës të portit. Kjo do të shërbejë për rritjen e kapaciteteve përpunuese në autoritetin portuar, në kanalet e tij. Dhe realizimi ky investim është parashikuar që të realizohet dy faza. Autoriteti portuar do të bëjë fillimisht fazën e parë, realizimin e projektit, i cili do të qisë kostot e sakta të veprës që do të realizohet, dhe më pas do të bëhet realizimi i veprës. Në këtë projekt ne synojmë që të kapim të arrijmë në thellësitë e zhytjes në kanalin e hyrjes në 11 metra dhe në basen në varësi të strukturës kanalave ekzistuese. Investim tjetër i dytë është që është kryesor është spostimi i silosave të grurit, për cilët janë bërë pengesë deri tani për vendosjen e pajisjeve, shkarkim nga eksporti, importin e pajisjeve të ndryshme në kalat dhe në shesh, duke penguar punën e përpunimin e këtyre karkesave. Por edhe gjithashtu një arsye tjetër është vendosja e kroçerave, të cilët janë se avash-avash po afrojnë edhe sezonit turistik, kroçerave turistike që ankorohen në kalatën e portit, kalatën nr. 5. Prioritet tjetër që kemi për këtë vit është rehabilitimi segmentit rrugor, hyrjes nr. 2, deri tek terminali i pasagjerve. Ky është një investim i cili është investimi parë që do të fillojë për vitin 2015. Përmirësimi i infrastrukturës së portit të Durrësit është pjesë e masterplanit mbi cilin ai zhvillohet. Masterplan ky i miratuar vit më parë nga Këshilli i Ministrave. Porti i Durrësit mbetet porta hyrëse dhe dalëse më e rëndësishme ekonomisë së vendit, sisa i përket shkëmbimit të mallrave ashtu edhe udhëtarëve. Muajt e fundit, pavarësisht se sasia e mallrave që përpunohen në port ka ardhur në rritje, numri i anijeve që janë ankoruar është ulur. Kjo dëshmon largimin nga tregu të anijeve të vogla, por njëkohësisht edhe domosdoshmërinë e portit të Durrësit për të përshtatur me kohën, duke krijuar kushtet për ankorimin e anijeve më të mëdha. Për këtë vit në port janë parashikuar edhe investime të tjera në rrjetin e ujësjellësit, ato të shpërndarjes së energjisë elektrike në pajisje logjistike për forcën e sigurisë të tjerë. Besimtarët e shumtë muslimanë në Durrës kanë falur këtë të premte namazin e xhumas. Kjo është padyshim falja më e rëndësishme e javës, e cila i shërben besimtarit për t'u afruar akoma më shumë me Zotin. Në këtë të premte besimtarët unjohen me domosdoshmërinë që njeriu ka për të kuptuar Zotin dhe detyrimin që njeriu ka për t'u drejtuar Zotit për çdo problem apo nevojë. Namazi i xhumas është farz për çdo musliman, i mençur, moshëritur, i lirë dhe vendas. Allahu xhelesha nuhu thot: "O ju që keni besuar,
kur bëhet thirrja për namaz ditën e xhuma, nxitoni me zell për aty ku përmendet Allahu, dëgjojeni hutben, faleni namazin dhe lëreni tregtin dhe çdo punë tjetër. Kjo është shumë e dobishme për ju, veç sikur ta dinit. Namazin e xhumas nuk e kanë obligim gratë, fëmijët dhe të sëmurët, të cilë u vështirësohet gjendja nëse shkojnë në namaz të xhumas, dhe udhëtarët. Është sunet që pas namazit të xhumas të falen 2 apo 4 rekate sunet të xhumas. Transmetohet nga Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me të, se pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem ka thënë: "Kur ndonjëri prej jush e fal namazin e xhumas, le t'i fal pas tij edhe 4 rekate." Sa i përket namazeve që falen para xhumas, Ibn Temie, Allahu e mëshiroft, ka thënë: "I dërguari sallallahu alaihi ve sellem nuk ka falur asnjë namaz pas ezanit dhe para namazit të xhumas, dhe nuk ka asnjë transmetim që na tregon se pejgamberi sallallahu alaihi ve sellem ka bërë një gjë të tillë." Edukimi fetar i çdo muslimani është obligim, e një pjesë e këtij edukimi arrihet me ndëgjimin e hutbes. Në këtë qëndron rëndësia e madhe e faljes së namazit të xhumas, si dhe në arsyen se falja e namazit të xhumas është obligim i çdo mashkulli të moshës mallore dhe të shëndosh. Duke folur në një seminar të organizuar me rastin e fillimit të procesit të digitalizimit të radio-televizionit shqiptar, emetuesi të vetëm publik në vend, kryeministri Rama ka bërë të ditur se qeveria parashikon të nxisë fuqishëm edhe digitalizimin e gjithë shërbimeve publike. Digitalizimi përbën një hallk të rëndësishme për të luftuar korrupsionin dhe për të rritur cilësinë e shërbimit ndaj publikut, tha kryeministri. Njëkohësisht, sipas tij, digitalizimi do të sjellë edhe nxitje të zhvillimit ekonomik të vendit. Sot, sfida jonë si vënd dhe si qeveri është sfida e konsolidimit të infrastrukturës digitale që përbën dhe një objektiv të qeverisë sonë. Ky objektiv lidhet më gjërë me procesin e modernizimit të shërbimeve që ofron shteti dhe zhvillimit ekonomik për mes investimeve, por unë besoj se edhe për shkak të kontekstit specifik të Shqipërisë si një vend i këtij rajoni që duhet të llogaritë, të t'i bëjë llogaritë e të ardhmes me përballjen e përditshme me një pavarësi shumë të madhe në të shkuarën, konsolidimi i infrastrukturës digjitale përbën një instrument të pa tjetërsushëm dhe të pazëdhënësushëm për të luftuar korrupsionin dhe për të rritur në mënyrë të shpejtë cilësinë e shërbimeve ndaj publikut. Për këtë arsye, ne jemi të angazhuar shumë fort në këtë drejtim dhe një plan tërësor që përfshin prekjen përmes teknologjisë së re të mbi 300 shërbimeve që ofrohen sot për qytetarët shqiptar është tani më në veprim. Ambicia jonë është që në vitin 2017 pjesa dërmuese e këtyre shërbimeve të mund të ofrohen online për qytetarët dhe kështu të mund të realizojmë një nga objektivat themelor të programit qeverisë sonë, por dhe një nga aspiratat themelore të shoqërisë sonë për një reduktim drastik të korrupsionit në marrëdhëniet mes individit dhe shtetit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë pjesë në punimet e samitit të Partisë Popullore Europiane në Bruksel, ku ka diskutuar edhe zhvillimet e fundit në vend. Përfaqësues të forcave të djathta europiane kanë shprehur qëndrimin e tyre në mbështetje të Partisë Demokratike për iniciativën e saj për dekriminalizimin e politikës. Njëkohësisht, ata kanë bërë të ditur faktin se kryeparlamentari Ilir Meta duhet kishte dhënë ndërheqjen dhe të vijë në dispozicion të hetimeve. Ndërkohë, vet Basha ka deklaruar se tani shqiptarët nuk i pranojnë më kriminalët në pushtet. Dorheqja e kryetarit të kuvendit Ilir Meta, i akuzuar si porositës i vrasjes së dy deputetëve, konsiderohet nga eurodeputetët si një akt i detyrueshëm për standardet demokratike.
Në përfundim të samitit të Partisë Popullore Evropiane që u mbajt në Bruksel, ku mori pjesë edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, kryetari i Komisionit të Punëve të Jashtme të Partisë Evropiane Elmar Brok e konsideroi të çuditshëm faktin që kryeparlamentari nuk ka dhënë ende dorëheqjen në një kohë kur ka nisur një hetim lidhur me akuzat ndaj tij. Is the real reason that he has ordered murders? Së pari është detyra autoriteteve shqiptare që të hedhin dritë mbi çështjen dhe të kryejnë hetimin. Nëse ka akuza për kreun e kuvendit që ai ka urdhëruar dy vrasje, atëherë është prokurori i përgjithshëm ai që hap hetimin dhe në rrethana normale në këtë rast në një vend demokratik, kryetari i kuvendit jep dorëheqjen. Nëse hetimi është në vijim e sipër nga autoritetet shtetërore, atëherë do të ishte e çuditshme të mos i jepej dorëheqja. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka marrë mbështetjen e drejtuesve të vendeve dhe qeverive anëtare të Bashkimit Evropian, drejtuesve të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe Parlamentit Evropian, në aksionin që ka bashkuar opozitën dhe qytetarët shqiptar, ato të pastrimit të politikës dhe administratës nga personat e inkriminuar. Pas këtij takimi, Basha iu përgjigje dhe interesit të medjave. Pata rastin të informoj të gjithë bashkëbisedusit për situatën jashtëzakonisht të rëndë në Shqipëri, për mos implementimin e marrëveshjes së dekriminalizimit, për skandalin Doshi Meta dhe për pjekjen për ta mbajtur të fshehet 6 muaj si një klik brenda shtetit dhe jo si një shtet ligjor, si dhe për përpjekjen e vazhdueshme për të fshehur të vërtetën, për të trysnuar hetimin dhe për të drejtuar hetimin në hullin ku dëshiron Zoti Meta, kryeministri apo ministri i brendshëm. Siç mund ta imagjinoni, këto ishin jashtëzakonisht shokuese për bashkëbiseduesit që i dëgjonin për herë të parë, të cilët po kështu si kundërpartët, kolegët bashkëpunëtorët, të cilët ishin mjaft informuar për situatën, konkluduan se një situatë e tillë përbën jo vetëm një rrezik, një kërcënim për shqiptarët dhe për të ardhmen e tyre europiane, por edhe më gjerë. Ndaj na dhanë mbështetje plot dhe të gjithanshme Partisë Demokratike, mua si kryetari i saj, opozitës dhe aksionit ton me qytetarët shqiptar për të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm demokratik për ta kthyer këtë mëngjyrë, këtë tragjedi në një mundësi të artë për të pastruar politikën dhe institucionet nga krimi dhe personat me rekordet e tmerrshme kriminale. Kjo mbështetje është jashtëzakonisht e rëndësishme. Dhe vjen për një çështje që nuk i ndan shqiptarët, nuk i polarizon shqiptarët në të djathtë e në të majtë. Siç tregoi dhe protesta e të njëjtës së kaluar, siç po tregojnë protestat e përditshme, shqiptarët janë më të bashkuar se kurrë në thirrjen për dekriminalizimin e politikës shqiptare. Dhe kur them shumë sadomuse kanë parasysh edhe të majtët, të cilët nuk mund pranojnë që ata, fëmijët e tyre, që janë diplomuar në universitete normale apo dhe në perëndim, të mbeten pa punë ndërkohë që krimi dhe kriminalët marrin vendet e punës në shtet dhe përmes trafiqeve dhe influencave pasurohen çdo ditë. Kjo është një çështje e emergjencës kombëtare. Kreu i opozitës shtoi se të gjithë partnerët ishin në një mendje për domosdoshmërinë e hetimit të plotë të çështjes Meta Doshi dhe për respektimin e standardit evropian të dorëheqjes. Edhe këtu në samit u diskutua gjerësisht për domosdoshmërinë për të mbështetur besueshmërinë dhe objektivitetin e këtij hetimi përmes institucioneve europiane, angazhimit dhe mbështetjes morale dhe teknike në hetimin për të qenë sa më objektiv në mënyrë absolute dorëheqja e një personi me pushtet të tillë si kryetari i kuvendit u konsiderua një standard europian për të përmbushur automatikisht në rastin e një skandali, e një akuze kaq të rëndë si ajo nën të cilin është vendosur Ilir Meta. Do t'ju njohim tashmë me zhvillime nga rrethet të ndryshme të vendit. 21 marsi është edhe dita botërore e sindromës Down dhe në qytetin e Elbasanit është parashikuar të organizohet një aktivitet kulturor sensibilizues për të gjithë sfidat me cilat përballen personat dhe veçanërisht fëmijët që vuajnë nga kjo sindrom. Në këtë aktivitet kulturor me qëllim nxitjen e gjithë përfshirjes janë ftuar të marrin pjesë edhe fëmijë nga shkollat e qytetit. Në kuadër të javës sensibilizuese të sindromës Down në qytetin Elbasanit kanë nisur aktivitete sensibilizuese. Në këtë kuadër shkolla speciale Zyra Jete, në gjirin e të cilit ndjekin mësim edhe disa fëmijë me këtë sindrom, në bashkëpunim me qendrën Future for You, e cila ofron asistencë dhe shërbime për fëmijët me sindromën Down, u ndalën në një aktivitet në qendër të qytetit.
Sipas organizatorëve, në ditën ndërkombëtare të sindromës Down, fëmijët me këtë sindrom do të paraqesin një koncert artistiko-kulturor, i cili synon promovimin e vlerave që kanë vetë ata dhe respektin që meritojnë të marrin prej shoqërisë. Sakaj në koncert kanë ofruar mbështetjen e tyre tre shkolla të qytetit, të cilat do të kërkojnë gjithëpërfshirjen e kësaj kategorie të shoqërisë në jetë. Në kuadër të 21 marsit, ditës ndërkombëtare të sindromës Down, shkolla speciale Zëra Jete, e cila ka në gjirin e saj 8 fëmijë me këtë sindrom, në bashkëpunim me qendrën Future for You, do të organizojmë një koncert social-kulturor sensibilizues, ku në qendër të këtij koncerti do të jenë pikërisht fëmijët me sindromën Down dhe tematika e këtij koncerti është shumë domethënëse. Që do thotë? Fëmijët, dhe në veçanti fëmijët me sindromën Down, kanë vlera të konsiderueshme, sepse janë njerëz, ndaj këto vlera ne duhet t'i kultivojmë tek shoqëria. Për të qenë një aktivitet gjithëpërfshirës, së bashku kemi menduar që të bashkëpunojmë, duke pasur dhe mbështetjen e Dar Elbasan, me tre shkolla të qytetit e Elbasanit. Në përmjet koncertit përgatitur, nxënësit do të paraqesin talentin e tyre në disa fusha artistike, ndërsa do të përpiqen të përçojnë një mesazh te shoqëria. Ne kemi vlera të konsiderueshme, ndaj duhet i kultivojmë ato. Ftoja e papritur e motit në zonat malore ka risjell rreshjet e dobores, në zonat e Dibrës dhe të Matit, trashësia e borës arriti në mbi 10 cm, duke shkaktuar pengesa në qarkullimin normal të automjeteve. Më të prekur nga rënja e menjëhershme temperaturave ishin fshatrat e zonave të thella, por dëmet më të mëdha dobora do t'i shkaktojnë në bujqësi dhe pemtari. Ditët me diell bën që pemët të çelin lulet e para, por ndërkohë që rënja e dobores tani ka dëmtuar rënd ato. Ditët e ngrohta me diell që vin bashkë me pranverën duket se ishin të parakoshme. Mëngjesin e së njëjtës si gjithë rajoni verilindor është përfshirë nga rreshtet të dëborës, të cilat kanë qenë me intensitet të lartë kryesisht në zonat të thella. Në Peshkopi dhe Bulqisë, trashësia e dëborës ka arritur në 10 cm. Situatë rënduar paraqitet edhe në komunën e Lurës, e cila që nga rreshtet e fundvitit të kaluar, komunikimin me zonat urbane realizonte vetëm nga rrëshenji pasi me Peshkopin vijon ta ketë aksin e bllokuar. Drejtuesit e komunave Ostren Trebish dhe disa fshatra të komunës Zerqan dhe Martanesh bëjnë të ditur se trashësia e dëborës ka shkuar në 15 cm, por nuk ka izolim të zonave. Ndërkohë në aksin nacional Bulqis-Peshkopi qarkullimi i kryhet pa probleme dhe pa nevojën e zinxhirëve. Uljet e mëherpërsishme të temperaturave dhe rreshtet e dëborës do të kenë pasoja në bujqësi dhe pemtari. Për shkak të temperaturave të larta të disa ditëve më parë, shumë pemë frutore çelën lule, duke u dëmtuar më pas nga vale të ftohtit. Kalojmë tashmë te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Strehimi mbetet problemi pasgjidhur për një numër familjesh në qytetin e Barit, por ka edhe prej tyre që për shkak të pamundësisë financiare të shtetit, krejt papritur mund të përfundojnë në mes të katër rrugëve. Një ngjarje e tillë ka ndodhur në Bari, ku është dashur edhe ndërhyrja e efektivave të policisë së shtetit për të zgjidhur konfliktin. Një grua e sëmurë dhe e moshuar, pa njeri për të kujdesur për të, duhet të dalë në mes të katër rrugëve, pasi shtëpia ku banon ajo do t'i kthehet pronarit të ligjshëm. Problemi i strehimit mbetet një sfidë ende e pasgjidhur për mjaft familje në qytetin e Barit dhe banesat sociale mbeten alternativa e vetme. Por bashkia e Barit, në pamundësi për të ndërtuar vetë apartamente për të pastrehet apo për familjet që nuk i kanë mundësitë financiare që të përballojnë kushtet e tregut, merë me qera banesat të gatshme dhe u arijep me qera të pastrehve duke subvencionuar tarifën. Por edhe kjo mundësi, vitet e fundit është ngushtuar shumë. Mundësit financiare janë tepër të kufizuara duke sjellë vendimin e bashkis që të heqë dorë nga disa prej komplekseve të marra me qera në treg. Ky vendim ka sjellë si pasoj dalin në rrug të familjeve, pasi tani objekti do të merret në dorëzim nga të zotët e tyre. Kjo është pikërisht ajo që ka ndodhur edhe në këtë pallat, në të cilin një grua vazhdon të qëndroj brënda, pasi nuk ka vend tjetër se ku të shkoj. Ndërhyrja e shërbimit përbanimor solli dhe përkesimin e gjendjes shëndetësore të saj, aq sa ishte e nevojshme edhe thirrja urgjencës mjekësore. Ndërkohë dhe policia u afrua tek pallati për të evituar çdo lloj degradimi të gjendjes, pasi aty u mblodhen edhe familje të tjera të pastreha, të cilat kërkonin që atyre fillimisht u gjende një mundësi tjetër strehimi e më pas të zhvendoseshin. Sa
Tani edhe Shtetet e Bashkuara do të dërgojnë drejt Kievit 290 ushtar për të stërvitur trupat ukrainase në luftën kundër rebelëve separatist pro-rus. Zëdhënës i Pentagonit Steve Warren ka thënë se personeli ushtarak i pozicionuar në Itali do të kryejë trajnimin në qendrën Javoriv në perëndim të Ukrainës në fund të muajit prill. Pas personilit ushtarak britanik, i cili ka nisur stërvitjen antarëve të ushtrisë ukrainase që po luftojnë kundër rebelëve pro-rus drejt Kievit, do të shkojnë edhe 290 ushtarë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të stërvitur trupat ukrainase. Pentagoni ka bërë me dije se rreth 290 para trupat ushtrisë amerikane do të dëtojnë në perëndim të Ukrainës muajin e ardhshëm për të trajnuar 3 batalione të trupave kombëtare të Ukrainës. Si pas zëdhënësit të Pentagonit, Steve Warren, a i ka thënë se personeli ushtarak i pozicionuar në Itali do të kryej trajnimin në qendrën Javoriv në perëndim të Ukrainës në fund të muajt, kur edhe mbushet një vit që nga nisja luftës. Ende nuk është finalizuar data sakt se kur do të nisen trupat. Megjithatë, kreu i trupave të ushtrisë amerikane në Evropë, Ben Hodges, ka thënë këtë javë se misioni trajnues është shtyrë, pjesërisht për të dhënë Moskës arsye për të mbështetur marrëveshjen për armë pushim në lindje të Ukrainës. Pasi ka marrë përsi për sulmin në Tunizi, Shteti Islamik ka kërcënuar sërish duke thënë se ajo që pat nuk ishte asgjë. Autorësia sulmit u pranua përmes një mesazhi audio të publikuar në disa llogari në Twitter që konsiderohen burime të besueshme të propagandës së Shtetit Islamik për presidentin tunizian vendin tani ndodhet në gjendje lufte. Pas një takimi me krerët e forcave të armatosura, ai vendosi që ushtria të fillojë dhe të dislokohet në qytetet më të mëdha të vendit. ISIS ka vijuar me kërcënimet e tij të radhës. Ajo që ka pat në Tunizi është vetëm fillimi. Me këtë frazë, Shteti Islamik ka marrë përgjegjësinë për sulmin terrorist në muzeun Bardo në Tunizi, ku gjetën vdekjen 23 persona dhe 20 prej të cilëve turist të huaj, një herazi ka kërcënuar edhe me të tjera sulme. Autorësia e sulmit u pranua përmes një mesazhi audio të publikuar në disa llogari në Twitter që konsiderohen si burime të besueshme të propagandës së ISIS. Në të theksohet se ai ishte kryer nga dy kalorës të kalifatit. E ndërsa, terrori dhe paniku vijojnë të mbajnë të mbërthyer kryeqytetin tunizian, 9 persona të dyshuar për sulmin janë arrestuar deri më tani, 4 prej të cilëve kanë lidhje direkte me të. Në pranga ka rënë edhe motra njërit prej dy atentatorve që u ekzekutuan nga policia. Terroristët ishin të pajisur me ripa me eksploziv dhe armë të sofistikuara, njoftoi kështu Ministria e Brendshme tuniziane. Për presidentin tunizian Esepsi, vendi ndodhet në luftë. Pas një takimi me forcat e armatosura, ai vendosi që ushtria ka nisur të dislokohet në qytetet më të mëdha të vendit. Ajo çfarë prej kohësh shpritej më në fund është bërë edhe zyrtare. Komiteti Ekzekutiv i FIFA-s ka vendosur që kampionati botëror 2022, i cili do të organizohet në Katar, do të zhvillojë ndeshjet në dimër. Madje FIFA ka bërë të ditur se ndeshja finale do të luhet më datën 18 dhjetor. Vendimi është marrë për shkak të temperaturave të larta që mbizotërojnë gjatë muajve të verës në Katar. E bujshme, për herë të parë në histori një kup bote në futbol të zhvillohet në dimër. Komiteti Ekzekutiv i FIFA-s ka aprovuar propozimin që finalet e kupës së botës në vitin 2022 në Katar të zhvillohet në dimër. Lajmi është dhënë nga giganti televiziv Sky Sport dhe shënon një kurorëzim të debateve të forta lidhur me kushtet e lojës në një vend ku vera është jashtëzakonisht e nxehtë dhe me rreziqe potenciale për futbollistët që luajnë për 90 minuta në një diell përvolues. Kjo do tjetë hera e parë që një kampionat botëror i futbolit nuk do të zhvillohet në verë. Temperaturat e larta janë vetëm një nga çështjet që kanë vënë kupën e botës Katar 2022 në qendër të debateve të ashpra. Çështjet e tjera janë dyshimet dhe akuzat se Katari ka kompromentuar drejtuesit e disa federatave dhe FIFA-s për të fituar të drejtën e organizimit, si dhe akuzat për trajtim çmimërzor të punëtorëve emigrantë që po ndërtojnë stadiumet dhe infrastrukturën e nevojshme për zhvillimin e këtij kampionati. Shumë prej tyre, punëtor nga vendet më të varfra të Azis, paguhen me rroga minimale, punojnë në kushte vërtet skllavëruese dhe një numër në rritje vdekjesh aksidentale. Të gjithë këta faktorë kanë bërë që botërori i Katarit të jetë i shumë debatuar pa nisur ende.
Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për më tepër ju mund t'i drejtojeni edhe faqes sonë në internet adrianet.tv ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin tonë të telefonit 052 901 224. Faleminderit që na ndoqët bashkë, miru pafshim.